Përshëndetje Shqipe, përshëndetje, pas pak të tjem në live stream në Trovo, do të hapim ruma, kështu që shko mundësi me ardhë në Trovo, me më bo follow, do të tregoj linkun në description, kështu që ju prezë gjithve që jeni në YouTube me ardhën në Trovo, falim deri shumë.